Përshëndetje miq Telesport, ky është emisioni Prognoze dhe vjen çdo javë në shtëpitë tuaja, pikërisht me sfidat më të rëndësishme të kampionatit shqiptar, por edhe kampionateve të huaja. Do të flasim në këtë emision pikërisht për super sfidat e Champions League. Janë luajtur 4 sfidat e para të Champions League dhe janë përballjet më të rëndësishme të javës, por njëkohësisht tashmë kemi mësuar edhe gjysmë finalistet e Kupës së Shqipërisë. Janë pikërisht 4 skuadra që njëkohësisht mbajnë dhe kreun e renditjes në kampionat. Skënderbeu, Kuksi, Flamurtari dhe Laçi janë 4 ekipet gjysmë finaliste. Do të diskutojmë gjithashtu në pjesën e dytë të emisionit edhe për kampionatet e huaja, për ndeshjet më të rëndësishme që do të luhen në Itali, në Spanjë dhe në Gjermani. Por fillimisht ndjekim siglën dhe më pas me të ftuarin tonë diskutojmë rreth këtyre. Jemi këtu në studio dashur miq, tashmë po ju prezantoj me kolegun tim Alfred Lleshi, i cili është i ftuar i çdo jave në emisioni Prognoze. Përshëndetje Fredi. Përshëndetje. Një javë ngjeshur sportive, kjo padyshim Champions League, Europa League, por njëkohësisht edhe Kupa e Shqipërisë janë 3 evente të rëndësishme. Sigurisht bëhet fjalë për një javë ashtu siç thatë ju ngjeshur jo vetëm në arenën ndërkombëtare pra ku spikat Champions League, që është kompeticioni më i rëndësishëm për klubet në Europë, por edhe në garën tonë kombëtare, ku krahas ndeshjeve të kampionatit, këtë mesjavë janë ndërfutur edhe ndeshjet e Kupës së Shqipërisë, bëhet fjalë pikërisht për çerek finalet, që tashmë janë ezaruar, janë luajtur dhe janë mësuar tashmë edhe 4 gjysmë finalistët. Skënderbeu, Flamurtari, Kuksi dhe Laçi janë 4 ekipe që kryesojnë Superligën, por njëkohësisht 4 ekipe që do të përballën dhe në gjysmë finalen e Kupës së Shqipërisë. E prisnit këtë, apo kjo tregon në një farë mënyre që këto janë vërtet ekipet më në formë të momentit dhe meritojnë realisht të jenë qoftë në Superligë mirë, por edhe në gjysmë finalet e Kupës. Në fakt diçka mund të jetë zbuluar, mendoj unë, që pas çerek finaleve të para, ku kanë parasysh fitoren e Teutës, më falni, të Skënderbeut 2-0 në Durrës, dhe aty ishte rizaruar gjithçka për mendimin tim, po ashtu edhe fitoria e Laçit në ndeshjen e parë 3-0 ndaj Luftëtarit. Gjithçka edhe në këtë ndeshje mendoj se ishte kryer sa i takon kualifikimi për gjysmë finale, ndërsa mbetet shikoj çerkfinali kthimit në 2 ballafaqimet e tjera, qoftë në Partizani Flamurtari, qoftë në Kuksi Tirana. Kjo për faktin se ndeshja e parë në Vlorë ishte një fitore minimale e Kuqezinëve të Shpëtim Durrës dhe në kthim mund ndodhet gjithçka, por goli i shpejt mendoj unë i shënuar nga vlonjatët në Selman Stermasi në një terren shumë të rënduar që nuk i lejoi skuadrat të tregonin vërtet potencialin e tyre, bëri atë që në fund skuadra vlonjate teste më tej dhe Partizani të eliminohet edhe këtë radhë, ashtu si sezonin e kaluar që në çerek finale. Sa i takon ndeshjes tjetër në Kukës, ishte një ndeshje shumë e luftuar, një pjesë e parë me një Tiranë shumë përgjumur, ndërsa në pjesën e dytë tregoi vërtet fytyrën e 24 herë kampionëve të vendit dhe mendoj që ishte shumë pranë barazimit dhe çuarjes së ndeshjes në shtesë. Megjithatë mendoj që fitoi pragmatizmi i skuadrës kuksiane, ai goli i Gurit që në rastin e 2 ndeshjeve shënoi 2 gola, pra ishte një riu i kualifikimit për kuksianët, dhe mendoj që tashmë çiftet gjysmë finalistët do jenë vërtet shumë të luftuara, shumë të hedhshme dhe vështirë të parashikueshme. Është e vërtetë që do të jenë vështirë të parashikueshme, por kemi skuadra të cilat në një farë mënyrë e pretendojnë të gjitha trofeun e Kupës, sepse ende nuk kanë siguruar diçka, le të themi, në zonën e Europës nga kampionati, pra qoftë Flamurtari, të paktën Flamurtari, Kuksi dhe Laçi do ta pretendojnë deri në fund trofeun. Pikërisht është një koincidencë e bukur, siç tha Diu, që kemi të bëjmë me 4 skuadrat kryesuese të kampionatit, të cilat janë në gjysmë finale të Kupës së Shqipërisë. Në të dyja kompeticionet arrihet të shkohet në kupat europiane, që është një objektiv, po themi, parsor për klubet shqiptare, sepse ka të bëjë me përfitimet financiare. Mendoj që Skënderbeu është një skuadra që është shumë pranë titullit dhe mendoj që këtë gjë do ta sigurojë përmes kampionatit, por 2 skuadrat e tjera të vendit 2 dhe 3 do jetë një garë shumë e fortë për kampionatin, sepse përveç Kuksit, Flamurtarit dhe Laçit, mendoj që të njëjtën gjë do të synojë edhe Partizani, i cili e shikon veten tashmë pothuajse me sezon të quar dëm, sepse nga Kupa e Shqipërisë është eliminuar, si thua, njëra dritare për të shkuar në Europë tashmë është mbyllur përfundimisht, ndaj mendoj që në kampionat do jetë shumë e fortë lufta për 3 vendet e para për të shkuar në Europë, ndërsa në Kupën e Shqipërisë mendoj që edhe pse është vështirë të parashikosh që të bëhen llogari siç janë bërë realisht në sezonet e kaluara, mendoj që mbetet për të parë sa si thua i angazhuar do jetë Skënderbeu, sepse është skuadra më potenciale, skuadra që luan futbollin më të mirë, skuadra më përgatitur, dhe mendoj që
në letër të paktën i ka mundësi të fitojë të 2 trofet. Por mbetet shikohet se sa angazhuar do jetë ajo dhe cilat do jenë verdikti i shortit për gjysmëfinale, me cilan skuadër do të përballet Skënderbeu për të parë pastaj nëse do të ketë si thua llogari në funksion të kampionatit dhe në funksion të kupës për të parë skuadrat të ndryshme në Kupat e Evropës. Një pyetje shkurtër për Skënderbeu, në fakt është treguar pragmatiste dhe deri tani synimi vetëm ka mbetur kampionati, por mund ta synojë tripletën Skënderbeu për këtë vit? Unë thash që Skënderbeu është ndoshta skuadra e vetme që i ka mundësitë për të fituar gjithçka në këtë sezon, sepse ka grupin e lojtarëve, ka vazhdueshmërinë në lojë dhe në rezultate, është kryesuese e kampionatit, është një skuadër me një trajner që është mësuar të fitojë titull, trofe. Por shikoj tek kampi korçar, shikoj si thua një dualizëm. Për drejtuesit e klubit gjithmonë është thënë që parsor është fitimi i titullit. Ndërsa trajneri Ilir Daja në aspektin personal ka thënë që unë jam trajner dhe mua si thua në CV-n time do ishte mirë që të fitoja edhe Kupën e Shqipërisë me Skënderbeun. Gjithsesi duhet parë si thua situata e skuadrave edhe në kampionat, edhe në gjysmëfinalet e Kupës së Shqipërisë, në momentin kur luajnë gjysmëfinalet e Kupës së Shqipërisë, për të gjykuar pastaj se çfarë llogarisë do të bëjnë skuadrat për mëtej. Në fakt, e lëm pas Kupën e Shqipërisë, është një kompeticion shumë i rëndësishëm në kampionatin shqiptar të futbollit, por padyshim do duhet presim shortin për çiftet gjysmëfinale dhe për të parë më pas se si do të shkojnë ato. Ndërkohë, tashmë le të themi në një farë mënyrë disa prej ekipeve që vijojnë garën në Champions League kanë siguruar le të themi një vend për mëtej, pasi edhe pse janë 90 minuta për të luajtur sërish, disa prej tyre si Liverpooli, Manchester City janë shumë afër kalimit të turit, por ndërkohë kemi ndeshje surprizë siç ishte barazimi i Tottenhamit me Juventusin, por padyshim supersfida ishte Real Madrid me PSG-n. Unë mendoj që këto ndeshje të para të këtij raundi të Champions League-s pikatën skuadrat angleze, të cilat siç morët rastin e Liverpoolit dhe të Manchester City-t fituan bindshëm edhe në transfert, por mendoj që edhe Tottenhami ka bërë një hap shumë të madh për të kaluar në çertëfinalet të këtij kompeticioni. Ashtu siç thatë ju, domethënë kjo javë e Champions League nisi me përballjen Juventus-Tottenham, ku arrit një barazim 2-2, një përmbysje do thoja unë e bardhëzinëve, të cilët e pan veten shumë herët, shumë shpejt në avantazh të 2 golave të shënuar nga Higuain. Por siç pan të gjithë, domethënë ishte një lojë totalisht e kontrolluar nga anglezët. Ishte trajneri Pochettino dhe Tit treguan supremacinë jo vetëm të një skuadre që garon për vendet e kreut në Premier League, por edhe një skuadër që mendoj që me atë që tregoi në Torino, mendoj që duhet shkojë edhe më tej si thua në Ligën e Kampionëve. Gjithsesi, duhet kemi parasysh që Juventusi është një më kot quhet zonja vjetër, pra është një skuadër e mësuar si thua të luajë në Champions League, të fitojë trofe të shumta, mbetet për të parë kthimin që do jetë në Wembley. Por për mendimin tim skuadra Tottenhamit është dukshëm avantazhuar sepse ka shënuar 2 gole në fushë kundërshtar dhe golin në fushë kundërshtar në tilla ndeshje, pra merr shumë rëndësi. Manchester City mendoj që nuk ka histori sepse vetë fitoria në ndeshjen e parë me Bazelin është një histori e mbyllur dhe jo më kot specialistët e shikojnë të paktën në finalet të Champions League-s, duke patur parasysh edhe ecurinë në Premier League, edhe në kupat që zhvillohen në Angli, pra është një skuadër që lufton në gjitha frontet. Paka shumë e ka zgjidhur çështjen e titullit në Angli dhe tashmë do të fokusohet tek Liga e Kampionëve. Po ashtu edhe Liverpooli me fitoren e thellë në fushën e Portos. Ndërsa kryendeshja, po themi e kësaj jave ishte ajo mes Real Madridit dhe Paris Saint-Germainit, 2 skuadra të përbërë nga shumë yje, të shumë investuara, por kishin bënim si thua me një përplasje të aspirantëve të cilët duan ta tregojnë veten në një kompeticion madhor siç është Liga e Kampionëve, pra të Paris Saint-Germainit, dhe të mbretërve të Europës, 12 herë fituesit e këtij kompeticioni Real Madridit. Edhe pse Los Blancos e pan veten në dizavantazh, si thua të hershëm, ata arritën që me 2 gola të Ronaldos dhe 1 gol të Marcelos të përmbysin gjithçka dhe rezultati 3-1 mendoj që është një epërsi shumë e rëndësishme për ndeshjen e kthimit, edhe pse mendoj se gjithçka është e hapur sepse golin fushë kundërshtar edhe në këtë rast i Paris Saint-Germainit mendoj që do të marrë shumë vlerë. Pak do duhet presim pikërisht të ndeshjet e kthimit në UEFA Champions League për të parë se kush do të jenë kalueset e turit, pavarësisht se disa prej tyre mund të themi që tani që dihet pikërisht të Liverpooli dhe Manchester City. Lëm pas gjithçka për sa i përket të ndeshjeve që janë luajtur dhe fillojmë me prognozën. Do të fillojmë pikërisht me kampionatin shqiptar ku do të luhen gjatë fundjavës dhe fillimit të javës së ardhshme do të luhen 5 sfida
sfidat e tjera. Do ta nisim pikërisht me ndeshjen në Partizani Kuksi që do të luhet pikërisht ditën e hënë. Fillimisht të ndjekim kronikën dhe më pas rikthehemi në studio. Kryesfida e kësaj jave do të jetë ajo mes Partizanit dhe Kuksit. Të dyja skuadrat vinë nga një javë jo e mirë. Partizani barazoi me Llaçin ndërsa Kuksi u mund në shtëpi nga Kamza. Dhe të dyja skuadrat janë në kërkim të pikëve të plota për të mbajtur ende gjallë shpresën për zonën e Europës. Për kampionët 3 pikët janë detyrim pasi duhet të tregojnë se ndeshja ndaj Kamzës ishte një tjetër aksident dhe ndoshta përfundimisht mund të thuhet se fajin e ka fusha. Ndërkohë Partizani nuk e ka bërë ende kthesën e shumë pritur në kampionat. Një fitore me vojtje 2 javë më parë ndaj Kamzës dhe padyshim barazimi ndaj Llaçit rikonfirmojnë edhe një herë uljen ngritjet e demave. Merkato e janarit ishte voluminoze si në largime ashtu dhe në afrime, ndaj ekipi është pothuajse i riformatuar dhe lojtarët duan kohë për të përshtatur. Por nuk ka kohë për Partizanin që i duhet patjetër të marrë pikë dhe në rast të një fitore ndaj Kuksit, i ka të gjitha mundësitë për të kapur vendin e tretë, që aktualisht mbahet pikërisht nga ekipi veri lindor. Ndaj kjo sfidë mund të quhet tashmë si ndeshja për zonën e Europës. Jemi rikthyer përsëri në studio dashur miq, tashmë do të flasim për kryesfidën e kësaj jave. Do të flasim pikërisht për Partizanin dhe Kuksin. Partizani tashmë ka dalë, le të themi, nga Kupa e Shqipërisë, nga gara për Kupën e Shqipërisë dhe padyshim rruga për në Europë tashmë mbetet vetëm kampionati. Se sa do t'ja arrijë këtë do duhet ta shohim dhe të presim deri në fund. Si e komenton këtë përballje? Po, si tha dhe ju, duhet politur e hëna për të parë si thua verdiktin e Selman Stërmasit. Mendoj që pengesa më e madhe për dyja skuadrat, si të rezultoi dhe për Partizanin mes javë në ndeshjen çerek finalen e kthimit të Kupës me Flamurtarin, do jetë terreni i rënduar i këtij stadiumi, i vetmi në kryeqytet, sepse luhen shumë ndeshje aty edhe shirat kanë bërë të vetën. Është një përplasje, si thua, mes kampionëve dhe një skuadre e cila ka patur si objektiva pak në fillim sezonit për të fituar titullin, por gjatë rrugës ka hequr, si thua, shumë kunguj nga sqetullat e tij. E tillë ishte edhe Kupa e Shqipërisë, eliminimi që në çerek finale të tij. Ndaj, si thua, mbetet e vetmja shpresë e Partizanit, mbetet kampionati. Pra zënia e tre vendeve të para, po themi 2 të 3, sepse vendi i parë kam përshtypjen që është e zëruar përmes Skënderbeut, që për mendimin tim do të fitojë titullin kampion. Fakti që luhet Selman Stërmasi nuk mendoj që është në një favor shumë i madh për Partizanin, duke patur parasysh edhe periudhën e ftohtë të ftojve të marrëdhënieve me tifozët, ka patur, si thua, pak tifozë në stadium. E kundërta mund ndodhë me Kuksin, sepse dihet tashmë që në kryeqytet banojnë shumë si thua, njerëz të ardhur nga zona veri lindore nga Kuksi. Skuadrat janë të dyja, si thua, karikuara maksimalisht. Kuksi vjen e kualifikuar në Champions në Kupën e Shqipërisë dhe është më lart në rënditje, kuptohet në superiore, ndaj moralisht, psikologjikisht është, si thua, e avantazhuar. Partizani nga ana tjetër duhet të kalojë momentin e vështirë psikologjik, sepse eliminimi nga Kupa e Shqipërisë do të thotë shumë për të. Gjithsesi, duke pasur parasysh ndeshjen që luheti në mesjavë me Flamurtarin, ku ndoshta për mendimin tim zhvilloi ndeshjen më të mirë të këtij sezoni, një skuadër që luftoi fort, vrapoi 90 minuta dhe të paktën në aspektin fizik nuk shfaqi asnjë problem. Konsideroj që do jetë një përplasje shumë e fortë, shumë e luftuar dhe sa i përket rezultatit, mendoj që unë jam më shumë për barazimin, edhe pse një favor shumë të vogël mund të ketë skuadra Partizani. Duke pasur parasysh tabelën e renditjes aktualisht pra në 19 javët e këtij kampionati, mund të themi që në rast të një fitoreje të Partizanit dhe në rast të një dështimi të Llaçit dhe të Kamzës, pikërisht ekipi i Partizanit mund të kalojë Kuksin. Çfarë pritet bëjë trajneri Dalipi pra që zëvendëson pikërisht Sulejman Starovën? Pikërisht e tillë, pra është diferenca e ngushtë mes dy skuadra, saqë një fitore e Partizanit automatikisht e ngjit disa shkallë në klasifikim, sepse kemi të bëjmë Kuksi me 29 pikë aktualisht, ndërsa Partizani me 28 pikë. Pra është një moment për të treguar veten për Partizanin, për të bërë atë shkëputjen e madhe në kampionat ku tashmë janë varur gjitha shpresat, dhe mendoj që duke patur parasysh gjitha këto llogari, duke patur qartë se tashmë nuk ka çfarë humb, i vetmja shpresë është kampionati, mendoj që do të jap gjithçka. Dhe mendoj që tashmë, si thua, pas 2-3 javë ndeshjeve të para për të këtij viti, mendoj që edhe disa lojtarë për ulje të merkatos janarit kanë arritur të ingranohen mjaft mirë me skuadrën dhe spikat sidomos loja e Hasanit, i cili ishte pikë referimi dhe, si thua, trumbullari kryesor i lojës Partizanit edhe në çerek finalen e kthimit me Flamurtarin. Ju mbeteni për rezultat final për barazimin? Unë jam për barazim, edhe pse pak shpresa, si thua, pak shanse më shumë ndoshta mund të ketë Partizani.
duke konsideruar si skuadër fushë dhe që ka më shumë, si thua, interes për të marrë 3 pikë dhe për të kuatuar veten në zonën europiane përmes kampionatit. Fakte do duhet presim pikërisht ditën e hënë kur do të luhen në 2 sfidat e fundit të javës së 20 kampionatit. Një ndërtor është pikërisht Partizani dhe Kuksi për të parë se si do të shkojë ndeshja dhe rezultati i saj dhe nëse do të kemi rokadën në tabelën e klasifikimit. Ndërkohë flasim pikërisht për sfidën e radhës që do të luhet pikërisht ditën e hënë që do të jetë Vllaznia dhe Teuta. Fillimisht ndjekim kronikën dhe më pas rikthehemi në studio. Lufta për mbjetesë do të jetë edhe këtë javë prezente në kategorinë superiore të futbollit në Shqipëri. Teuta e vendit të parafundit do të ndeshet me Vllazninë e vendit të 8 në renditje. Të dyja skuadrat janë vetëm 1 pikë diferencë, çka e bën edhe më të vështirë këtë garë. Vllaznia duket më e favorizuar për faktin se luan në shtëpi, por vjen dhe me moral të lartë sepse doli fituese ndaj Lushnjës në javën e 19 të Superligës, duke u larguar kështu edhe nga vendi parafundit. Ajo që mbetet e rëndësishme është fakti se autori i golave në javën e kaluar në transfertën e Lushnjës ishte pikërisht Xhevaish Sukaj. Sulmuesi i rikthyer në vendlinje tregoi se është ende një nuhatës goli dhe kjo gjë duhet ta trembë edhe Teutën. Kjo e fundit vjen pas shumë problemeve që ka pasur pikërisht pas humbjes me ekipin e luftëtarit. Gjithsesi testi të vërtetës do të jetë pikërisht ndeshja me Vllaznin dhe këtu ndoshta shumë gjëra do të përcaktohen për luftën për mbjetesë, pasi veç Lushnjës, Vllaznia dhe Teuta janë 2 kandidatët potencial për zbritje nga kategoria. Është derbi i mbjetesës, në fakt të dyja skuadrat luftojnë për mbjetesë dhe janë ato të cilat do të garojnë deri në fund. Pasi tashmë dihet që Lushnja, le të themi praktikisht, është e rënë nga kategoria dhe nuk ka më forca për të luftuar për mbjetesën dhe pikërisht lufta do të bëhet mes Vllaznisë dhe Teutës. Po, kemi të bëjmë me 2 skuadrat e fundit, pas duke mos llogaritur siç tha dhe ju Lushnjë, që për mua tashmë është e rikthyer ende nga ka ardhur në kategorinë e parë. Kemi të bëjmë me Vllaznin që ka 18 pikë dhe Teuta 17 pikë. Pra i ndan vetëm 1 pikë. Skuadra shkodrane vjen pas një finale tjetër mbjetese të javës kaluar, siç triumfoi në Lushnjë me 2 gola të Sukajt, ndërsa Teuta vjen nga një humbje me luftëtarin. Pra, aspekti psikologjik, si thua, i dyja skuadrave është i kahjeve të kundërta. Shumë pozitiv për Kuqe Blu të Shkodrës dhe negativ për Djemtë e Detit të Durrësit. Në këtë ndeshje e para për kampionat kemi rikthimin e Gentian Begejes në stolin e Teutës pas largimit të Stavrenicës. Ai kishte, si thua, një provë gjenerale edhe në mesjavë në çerkfinalen e kthimit të kupës që zhvilloi në Korçë kundër Skënderbeut. Ai atje tha që eksperimentuam disa gjëra, por nuk do të ndodhë e njëjta gjë edhe në ndeshjen në Shkodër. Edhe këtu, si thua, llogarit bëhen maksimalisht me laps, madje me laps të hollë, sepse çdo gabim të skuadra i fundos më shumë, kushton vërtet shumë dhe kampionati po i azauron, si thua, javën një nga një dhe nuk ka kohë për të rikuperuar. Duhet parë, si thua, mbështetja e tifozërisë shkodrane për Vllaznin në një ndeshje delikate dhe mendoj që Vllaznia, edhe nga përbërja, edhe nga përforcimet që ka bërë në janar, pa diskutim është një favorite dhe unë jam për një fitore të skuadrës Gjokës. Fakt edhe pse është ende herët sapo ka filluar faza e tretë e kampionatit, a mund të kemi një lloj parashikimi se kush nga këto 2 skuadra do të rrezikojë dhe a mund të kemi aleanca në fund të kampionatit? Duke patur parasysh tabelën e renditjes ku, si thua, 2 skuadrat e fundit, Vllaznia dhe Teuta, janë të shkëputura nga pjesa tjetër e skuadrave të cilat kanë mundësitë matematikore për të luftuar për zonën europiane, nuk diskutohet që lufta do të zhvillohet mes Vllaznisë dhe Teutës. Unë kam thënë para 2-3 emisionesh që Teuta pas Lushnjës është skuadra më rrezikuar, duke patur parasysh grupin e lojtarëve që ka, nuk është një skuadër e formatuar ashtu siç pretendoi në verë, është një skuadër që ka ndruar shumë lojtarë edhe në dimër, ka ndryshuar edhe trajner, çka tregon që situata aty është e nder, gjërat nuk shkojnë ashtu siç duhet. Duke mos llogaritur gjëra, si thua, jashtë fushës blert, që zakonisht ndikojnë shumë në kampionatin tonë, pra ato llogarit në tavolinë, për mendimin tim në aspektin sportiv, Teuta është skuadra që rrezikon më shumë pas Lushnjës, për ndjekur pra lagunarët drejt kategorisë parë. Fakt do duhet presim pikërisht javët në vijim për të mësuar se si do të shkojë pikërisht gjendja e pikëve dhe ecuria e këtyre 2 ekipeve, por rezultati final i kësaj ndeshje sipas jush? Unë tash jam për një fitore të Vllaznisë. Fitore e Vllaznisë. Do duhet presim pikërisht ditën e hënë që do të jetë një nga 2 sfidat e kësaj jave që do të luhen pikërisht në fillimin e javës së ardhshme. Ndërkohë, do të flasim pikërisht për flamurtarin dhe Lushnjën. Duket një ndeshje shumë e lehtë për ekipin vlonjat, por gjithsesi do duhet të presim. Fillimisht ndjekim kronikën dhe pas rikthehemi në studio.
Përballja me Skënderbeun në një javë me varë ishte e rëndësishme për flamurtarin pasi në rast të marrjes së 3 pikëve nga Vlonjata do të mbajë gjallë ende shpresa për titull. Shpëtim Duro e humbi sfidën me Ilir Dajën dhe tashmë diferenca mes dy ekipeve është 11 pikë. Por kjo javë i ka rezervuar flamurtarit një ndeshje luksi. Është pikërisht Lushnja skuadra që flamurtari do të presë këtë javë në shtëpi. Ekipi mik është praktikisht i rënë nga kategoria dhe përballë flamurtarit duket sot të ketë shanset minimale për të marrë pikë. Gjithsesi kur nuk duhet të nkurr pasi çdo gjë mund të ndodhë. Flamurtari ka padyshim mbrojtjen më të mirë të kampionatit, ndërsa Lushnja është padyshim skuadra më e dobët e Superligës, dhe ajo më kot gjendet e fundit në tabelë. Skuadra e Shpëtim Durrës do të kërkojë patjetër 3 pikët në shtëpi dhe jo vetëm për të lënë pas humbjen me Skënderbeun, por edhe për të blinduar vendin e dytë në renditje. Ndaj edhe pse përballë do të jetë një kundërshtar i lehtë në letër, mobilizimi për këtë sfidë pritet të jetë maksimal nga ana e flamurtarit. Ashtu si që pa dhe nga kronika dashur miq, duket një ndeshje e lehtë pikërisht për flamurtarin. Flasim tashmë për një skuadër e cila ka rënë nga kategoria në një farë mënyre, por edhe pse matematikisht ndoshta mund të ketë një farë shpresë, por pikërisht Lushnja nuk ka çfarë shpreson më të paktën nga kjo që kemi parë deri tani, edhe pse janë në dy pjesë të sezonit. Për mendimin tim, flamurtari në letër është dukshëm i favorizuar, nuk ka diskutim. Të gjithë faktorët janë pro Kuqezinëve, qoftë për faktin që është skuadra e vendit të dytë, qoftë për faktin që vjen nga një kualifikim gjysmëfinale të Kupës së Shqipërisë ndaj një rivali shumë të fortë që ishte Partizani. Nga ana tjetër kemi Lushnjën që është skuadra fundore pra klasifikimit, një skuadër matematikisht ndoshta jo e rëndë, por në gjitha aspektet e të tjera, qoftë edhe të përgatitjes morale psikologjike për të vazhduar më tej, është një skuadër e dorëzuar tashmë. Duhet kemi parasysh që gjithë java është zhvilluar nga problematika jo të pakta në kampin lagunar. Kemi patur përplasjen e trajnerit Dedja me disa veteranë të skuadrës Byzhyti, Qela, të cilët kanë kërkuar të luajnë formacion. Nga ana tjetër trajneri Shkodran nuk ka thënë se ata nuk e meritojnë para të tjerëve dhe trajneri Shkodran është tërhequr. Pra, kemi të bëjmë me një Lushnjë në një situatë vërtet të nderë, pa kokën drejtuese, pa mbështetjen e dur që ka qenë që në fillim financiare, sepse kemi të bëjmë me një skuadër bashkie, ku dihet që rrogat e bashkive janë minimale. Pra, në çdo drejtim, skuadra e Lushnjës është një skuadër që tashmë do të marrë pjesë në kampionat vetëm sa për ta nderuar garën. Në këtë kuptim, flamurtari mendoj që do i ketë të lehta 3 pikët e radhës dhe do të shikoj si thua do ta ketë një sy dhe një vesh edhe nga Kamza për të shpresuar për ndonjë hap falës të Skënderbeu për t'u afruar më shumë korçarëve. Besoj nuk keni dyshime për fitoren e flamurtarit, por nëse do e parashikonit me gola, si mund të shkojë kjo sfidë? Duke parë reksin e skuadrës Vlonjate, mendoj që do të ketë 2 ose 3 gola. 2 ose 3 gola, në fakt është nga ato sfida që nuk ka shumë për diskutuar, duke pasur parasysh cilësitë e ndryshme dhe diferencat e thella midis dy ekipeve, pikërisht të flamurtarit dhe Lushnjës. Do duhet pikërisht presim ditën e diel kur do të luhet kjo ndeshje për të parë se si do të shkojë dhe padyshim në fakt në letër të gjitha gjasat janë që flamurtari të fitojë bindshëm në këtë sfidë. Ndërkohë, super sfida, le themi, e kësaj jave është shumë e rëndësishme në fakt për ekipin koçar është ajo mes Kamzës dhe Skënderbeut. Fillimisht ndjekim kronikën dhe rikthehemi për të diskutuar rreth kësaj sfide. Kamza është i vetmi ekip që i ka marrë 2 barazime Skënderbeut në 2 fazat e para të kampionatit. Dhe në javën e dytë të fazës së tretë, Kamza do të presë sërish Skënderbeun në ndeshjen e javës së 20 të Superligës. Të dy ekipet vijnë nga fitoret e rëndësishme të një jave më parë. Kamza fitoi surprizën e Kuksit duke marrë 3 pikë të rëndësishme, të cilat e mbajnë përkohësisht larg zonës së rënies nga kategoria. Këto pikë japin qetësi ekipit të trajnerit Ramadan Dreu, ndaj edhe pse përballë do të kenë një kundërshtar si Skënderbeu, sërish ekipi kamzali është pa presion në këtë ndeshje. Skënderbeu vjen në një javë pas një sfide tepër të rëndësishme me ekipin e flamurtarit, që deri para pak javësh ishte një rival që tremte korçarët, por në ndeshjen direkte u uqit mposhtën flotën kuqezi, duke thelluar diferencën me 11 pikë. Ndaj, transferta në Kamës pritet të jetë jo shumë e vështirë për juglindorët, që padyshim do të kërkojnë të marrin 3 pikët ndaj një kundërshtari që në 2 fazat e para është treguar një kockë fortë. Është i vetmi ekip i cili ka marrë 2 barazime skuadrës së Skënderbeut. Bëhet fjalë pikërisht për Kamzën. Është një skuadër simpatike, një skuadër që tashmë ka të gjitha pretendimet dhe të paktën matematikisht ka të gjitha mundësitë që të luftojë për zonën e Europës dhe a do të jetë pikërisht Skënderbeu kurbani i radhës si kësaj skuadre? Duke patur parasysh atë që tha dhe ju, pra që i ka marrë 2 barazime në 2 fazat e para, Kamza është kthyer një lloj maci zezë për korçarët kryesues të superiorës.
Kamza është një skuadër që ka treguar veten edhe në 2 fazat e para, përjashton një moment, si thuash, ulje që pati në fund vitin e kaluar, 2-3 ndeshjeve, të cilat i humbi, si thuash, edhe me rezultate të thella. Nisur nga fakti që luhet në Kamz, pra faktori i 12 ose lojtari i 12, siç konsiderohet në futboll, do jetë në favor të skuadrës vendase. Mendoj që në këtë aspekt skuadra vendase është disi e favorizuar. Por duke patur parasysh anën tjetër, një skuadër me shumë potencial, me lojtarë të spikatur, një skuadër që shënon rregullisht në çdo ndeshje, një skuadër që tashmë ka rigjetur dhe sulmuesin e vet kryesor Sove, i cili shënoi 2 gola në mesjavë kundër Teutës në ndeshjen e çerekfinalit të Kupës së Shqipërisë, mendoj që është me xhirot e motorit maksimale, pra është në momentin e vet më të mirë. Nuk diskutohet që futbolli ka dhe të papritura, ashtu siç mund të konsideroj deri një farë masë edhe 2 barazime dhe 2 fazave të para. Pra duke patur parasysh këtë trend, gjithkush mund të mendojë që ky është momenti, si thua, për një barazim të tretë. Por unë mendoj që kjo ndeshje do jetë e treta vërteta për Skënderbeun dhe do arrijë që për herë të parë ta mposhtë. Pikërisht do ta mund skuadrën e Kamzës për herë të parë në këtë kampionat. Ka bërë një deklaratë mjaft interesante Ilir Daja, në fakt i dërguet një lloj euforie dhe ka kërkuar angazhim maksimal të të tive deri në fund të kampionatit. Pra, duke pasur parasysh diferencën që ka tashmë me ndjekësit në renditje, i duhet një farë euforie. Si e komenton pikërisht këtë deklaratë e cila në një farë mënyrë mund të ketë sinjale që brenda ekipit mund të ketë edhe eufori? Sigurisht të krijosh një diferencë të tillë, të kesh qasjen e Skënderbeut qoftë në garat kombëtare 6-7 sezonat e fundit, qoftë në garat ndërkombëtare, qoftë pranë Ligën e Europës dhe në Ligën e Kampionëve, është një si thua, një element për të krijuar edhe eufori në skuadër. Por mendoj që trajneri Daja, duke qenë një trajner shumë profesionist, kërkon që ta mbajë skuadrën të karikuar në tonus dhe të largojë, si thua, çdo lloj vetkënaqësie tek lojtarë të ndryshëm, por duke patur parasysh edhe ndeshjen e mesjavës Kupës, kur skuadra Shkorçari ishte praktikisht e kualifikuar, por luajti edhe ta maksimumin, arriti të shënojë edhe 3 gola. Unë nuk shikoj ndonjë shenjë të madhe euforie ose vetkënaqësie tek kuqebarët e Korçës. Problemi është se krijimi një distance, si thua, në kreun e klasifikimit, të bën në futboll ka patur raste edhe skuadrat mëdha që të flesh mbi dafina. Pikërisht këtë problem tenton trajneri Daja ta mbajë nën kontroll. Por për mendimin tim Skënderbeu ka lojtar me shumë eksperiencë, lojtar veteran në kampionatin shqiptar, lojtar me shumë potencial dhe nuk do të bien në këtë grack. Për mendimin tim do ta tregojnë veten që në këtë transfer me Kamzën, edhe pse është një transfer delikat. Ju mbeteni në rezultatin? Unë mendoj që do të jetë një fitore vështirë Skënderbeut. Fakt do duhet presim pikërisht ditën e diel për të parë se si do të shkojë pikërisht ndeshja midis Kamzës dhe Skënderbeut dhe nëse Skënderbeu do të thyej mallkimin e 2 fazave të para kundrejt të Kamzës. Sfida e fundit që ne do të komentojmë dhe do të diskutojmë është pikërisht Lleshi dhe Luftëtari. Ju i takojmë për herë të tretë brenda pak javësh. Fillimisht kronika dhe rikthehemi në studio. Vetëm pak ditë pas ndeshjes së Kupës, Lleshi dhe Luftëtari do të ritakohen sërish, por këtë herë në kampionat. 2 skuadrat janë më simpatike për momentin, pasi të dyja këto ekipe kanë arritur të marrin pikë edhe maksimale ndaj pretendentëve të kampionatit. Lleshi ka një skuadër me lojtar të rinj, ku vetë kapiteni i saj është 20 vjeç, ndërsa trajneri i tyre ka arritur të marrë maksimumin nga cilësitë sportive të grupit që ka në dispozicion. Ndaj Lleshi mbetet një ekip për t'u admiruar në Super League. Ndaj Luftëtarit është disi favorit pasi do të luajë në shtëpi, aty ku sigurisht është një ndër ekipet më të forta të Superligës. Por të besuarit e Hasan Ligës nuk kanë çfarë të humbin tashmë, dhe kjo përballje do të jetë shumë e rëndësishme për të shpresuar, jo më për mbijetesë, por pse jo për një vend në zonën e Europës. Edhe pse ndodhet në vendin e 7 në renditje, skuadra e Luftëtarit është vetëm 3 pikë larg Lleshit, që aktualisht mban vendin e 4 në tabelën e klasifikimit. Një fitore në transfert e Gjirokastritëve u jep mundësi të barazojnë me pikë skuadrën kurbinase, dhe lufta për një vend mes 4 të parave do të bëhet më e madhe. Me siguri që kjo ndeshje do të jetë një nga më të bukurat e kësaj jave të kategorisë superiore të futbollit. E ka eliminuar nga Kupa e Shqipërisë dhe padyshim Luftëtari do të kërkojë tashmë që të hakmerret. Ka mundësi në kampionat. Si e komenton Fredi? Kjo është një ndeshje shumë e familiarizuar, siç tha dhe ju, sepse kemi të bëjmë me 3 përballje të shpejta në Kupën e Shqipërisë dhe në kampionat. Fati është sjell që 3 ditë pas çerkfinales kthimit të Kupës,
skuadra Gjirokastrit të udhtoi sërish në Laq, pra të ndeshjet me Kurbinasit e Gentian Mezanit, të cilët i eliminuan bindshëm nga kompeticioni i dytë për nga rëndësia Kupa e Shqipërisë. Kemi të bëjmë me ambicie, mendoj unë, për momentin të kundërta, skuadra Laqit që tenton gjitjen sa më shumë të zërë dhe ndoshta vendin e tretë në kampionat, ndërsa skuadra Luftëtarit, siç e ka thënë dhe trajneri i Hasan Lika në mesjavë, qëllimi parësor është largimi sa më shumë dhe sa më shpejt nga zona e ftohtë e mbijetesës. Duke patur parasysh precedent të afërt të Kupës Shqipërisë, pra 2 fitore të Laqit, 3-0 në Laq dhe 1-0 në Gjirokastër, fare mirë mund të mendojmë që favorit janë Bardhëzin, Kurbinasit, edhe për faktin që luajnë në fushën e tyre. Por mendoj që kjo ndeshje do të jetë histori krejt tjetër, sepse Luftëtari do të japë maksimumin. Kemi parasysh që në mesjavë ka kursyer disa element, qoftë Bregun, qoftë Abazan, qoftë Rocën, trajneri Lika, por të patur si thua në maksimalin e tyre në fundjavë të dielën në Laq, dhe do jetë një ndeshje shumë e luftuar, pa diskutim, dhe ku do vendosin episodet dhe ndoshta ndonjë element i spikatur që për mendimin tim gjenden më shumë tek Luftëtari se tek Laqi. Fakt, Luftëtari përveç fitores 3-0 në shtëpi i mori dhe një fitore tjetër në Gjirokastër, përveç në mesjavë në Kupë Luftëtarit. Çfarë ndodhi realisht me ekipin e Likës që edhe pse ka një prej sulmeve më të mira në kampionat nuk funksionoi, nuk shkoi mirë? Lika i kishte përzier, si thua, letrat në çerekfinalen e kthimit. Kishte lënë titullarët, jo të gjithë, kishte lënë disa titullarë në stol, i aktivizoi me fillimin e pjesës së dytë. Ai e tha dhe vetë që unë shpresoja që të shënoja në pjesën e parë, me qëllim që të rihapja ndeshjen. Rezultati 3-0 i çerekfinales parë e pranonim gjithë që ishte shumë i thellë ose i konsiderueshëm për të përmbysur në një ndeshje kupe. Pastaj dëshnimi i golit tjetër nga Reginaldo në transfer, pra në atë fitoren 1-0 në Gjirokastër, për mendimin tim hodhin erë çdo lloj shprese, edhe nëse kanë qenë të pakta të bluzimeve Gjirokastrit. Kampionati është tjetër histori, e thamë më përpara, dhe Luftëtari duke patur parasysh që kërkon gjithçka për t'u larguar zonës mbijetesës, sepse është skuadra e parë në pjesën, si thua, fundore të renditjes pas Vllaznisë dhe Teutës, do të kërkojë të marrë maksimumin në një fushë të Laqit që dikur ndoshta ka qenë, si thua, gogol për kundërshtar, por tashmë për mendimin tim është një fushë ku luhet futboll dhe për janë pranuar dhe arritur të gjitha rezultatet. Nisur edhe nga ky fakt, nisur nga cilësia më madhe që ka skuadra Gjirokastrite, edhe pse përballë ka një kundërshtar shumë të fortë dhe të kolauduar në gjitha repartet, me djem të rinj që vrapojnë 90 minuta, që kanë dëshirë dhe jetë të madhe për të fituar. Unë mendoj që Luftëtari ndoshta mund të bëjë një surprizë këtë javë. Një surprizë tonë, pra që do thotë një fitore pikërisht për ekipin Gjirokastrit. Janë këto 5 sfidat e kësaj jave në kampionatin shqiptar, pikërisht 5 sfidat cilat vendosin shumë për sa i përket të luftës për në Europë dhe mbijetesët, pasi duke se çështja e titullit tashmë ka marrë rrugë dhe drejtim. Dhe i hedhim një syre nditjes pa shkuar në publicitet, Skënderbeu kryeson me 43 pikë, e ndjek Flamurtari me 32, më pas Kuksi, Laçi dhe Kamza kanë nga 29 pikë dhe ndiqen nga Partizani i cili ka 28 pikë, Luftëtari 26, Vllaznia 18, 17 Teuta dhe Lushnja në vend të fundit me 10 pikë. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit.